Rënja nga pesha është një mision i vështirë, por jo i pamundur, sidomos me aktivitetin fizike dhe ushqyrjen e duhur. Frutat, perimet, vezët, barishtet janë ushqimet më të mira për rënjen në pesh. Spinaqi është ndër ushqimet më të shëndetshme për organizmin. Të konsumuarit spinaq rregullisht ose çdo ditë tingëllon e mërzitshme, por mënyrat e gatimit e bëjnë spinaqin një ushqim shumë të larmishëm. Kombinimi i rregullt i spinaqit me vezët për rënje nga pesha është një nga rekomandimet më të forta të të gjithë ekspertëve, për arsye sepse janë shumë të shëndetshme si vezat dhe spinaqi, por edhe të pasur me ushqyesë dhe antioksidantë njerëzit të cilët merren me aktivitet fizik. Konsumojnë rregullisht spinaq dhe vezë për të mirëmbajtur peshën e tyre. Vlerat e vezëve janë të shumta, ofrojnë shumë proteinë, acide yndyrore dhe vitaminat A, E, D dhe K. Jan alate për rënien nga pesha dhe mbajtjen nën kontroll të kolesterolit, gjithmonë nëse nuk e teproni. Spinaqi ofron shumë hekur, folat edhe vitaminat C edhe B. Të gjitha këto pastrojnë enët e gjakut. Magnezi, kaliumi dhe kalciumi tek spinaqi prandalojnë tensionin e lartë të gjakut. Lërko, aspektet negative të një regjimit të bazuar vetëm të ekspinashi dhe vezët, pasi duhet të flasim edhe për aspektet pozitive, por edhe ato negative. Dhe duke se një nga aspektet negative këtë këtë regjimi është mungesa kalqëmi që përthithet lekt nga organismi. Trupi e ka shumë të vështirë të përthith kalqëmi nga spinashi, ndërko se përket vezve, ekspert thonë se njëriu nuk duhet të hajë më shumë se 2 në ditë për arsye të kolesterolit. Por mund të merr një ushqime me kalcium për ta kompensuar. Nëse dëshironi të provoni regjimin dietik të spinaqit edhe vezëve, mund të vendosni në punë fantazin. Vezët mund të zien, skuqën, mund të pishni njëkohësisht edhe për spinaqin, por nëse i kombinoni të dyja së bashku do të keni vlera të shumta. Do të ndihmojnë për të rënë në peshë, por patjetër duhet të konsumoni edhe të tjera ushqime të cilat janë shumë të nevojshme për të marrë edhe ato vitaminat ditore për të qenë vërtet mirë. Ndaj mos u fokusoni tek dieta drastike sepse sjellin probleme të shumta shëndetësore tek njeriu siç janë anemia, rënia e flokëve, probleme me fytyrën, shfaqja njollave të ndryshme. Por e rëndësishme është të konsumoni ushqime të cilat kanë vlera të shumta për shëndetin tonë dhe që patjetër nuk ju shëndoshin, pra nuk shtojnë pesh.